Letra Kiara Titos që shkruajti Luiz Ejllin në ditën e time speciale shumë pak e zbuluar. Ndër ta ishim dhe ne. Ja çfarë thot letra që Kiara Tito i ka shkruar Luiz Ejllit në ditën e lindjes së tij. Kjo letër shkon për ty, njeriu që më ka frymëzuar zemrën. Kjo ditë është shumë e veçantë për ty dhe un jam shumë e lumtur që ndodhem pranë teje për të festuar bashkë ashtu siç duhet dhe duam njëri tjetrin. Në këtë ditë kaq të bukur për ty, dua të të dhuroj disa fjalë zemre. Fjalë që ti më ke dhuruar që nga dita e parë që jemi njohur. Pikë së pari dua të të uroj ngryzuar ditëlindjen. U bëfsh edhe 100 vjeç, ashtu siç ke zemrën, paqë edhe jetën. Plot sukses sepse një djalë si ti e meriton plotësisht. Çdo ditë suksesin dhe çdo ditë emrin fat në karrierën tënde muzikore. Në momentet e para që hyra në atë reality show ku ne u njohëm, ne konsoliduam lidhjen tonë. Nuk e kisha menduar kurrë të krijoj diçka me dikë atje brenda. Frika ime ka qenë gjithmonë mos bëj diçka të gabuar, të mos më gjykonin për çdo veprim që mund të kisha bërë, por ti më rrëmbeve zemrën ashtu siç nuk do e mendoja kurrë se do të më ndodhte. Historia jonë nisi në mënyrën më të veçantë dhe që mund të nisë një histori. Kemi shpalosur çdo gjë tonën përpara një shqiptarie të tërë. Ata na duan dhe na ndjekin me të mirë dhe me të këqija tona, uljen dhe ngritjen e marrëdhënies tonë. Ne kanë bërë çdo defekt dhe ne kanë dashur çdo detaj tonin. Jam dehet më së lumtur për njeriu që un kam në krah sot. Mund të ndihem edhe femra më e lumtur në botë. Unë uroj që dashuria jonë të zërë rënjë dhe të rritet çdo vit edhe çdo ditë më shumë. Të forcohet çdo ditë edhe më shumë. Të jemi krah njëri tjetrit dhe të shijojmë suksesin ton bashkë duke shtyr njëri tjetrin të bëjmë më shumë gjëra të mira në karrierën e tij. Unë të dua shumë dhe të kam zemër bashkë gjithmonë dhe kudo. Luki.